Durrësi nuk renditet në listën e qyteteve me mota të qartë. Megjithatë, ndër vite nuk kanë munguar viktimat për shkak të ftohtit. Duke nisur nga tetori vitit 2013, kur Sofia Qëndro u gjetë pa jetë në lulishtën e qytetit, duke shënuar kështu rastin e parë të humbjes së jetës si pasojë të temperaturave të ulta në qytetin bregdetar. E moshuara së bashku me nipin e saj, 67 vjeçar, u detyrua të lironte banesën për t'i rikthyer ish pronarit. Për 6 javë me radhë, ata banuan në një stol para bashkisë së Durrësit, deri kur i ftohti i acart i mori jetën Sofias. 19 dhjetori 2015 do të shënonte viktimën e radhës. Një bebe humbi jetën atje ku banonte, tek ura e Dajlanit. Kishte vetëm një muaj jetë. Nëna e foshnjës 18 vjeçare i përkiste komunitetit rom. E divorcuar dhe pa një strehim mbi krye, ajo ishte detyruar t'i kalonte netët poshtë urës. Duke mos i rezistuar temperaturave të ulta, fëmia humbi jetën. 7 janari vitit 2017 shënoi një tjetër viktim. Shkaku edhe kësaj herë ishte i ftohti. Benin e njihnin të gjithë, mund të atakoje kudo në rrugët e qytetit, atje ku humbi edhe jetën. Ai u gjeti pa jetë në një lulishte në lagjën numër 17. Në 4 mars të 2018, në një rrugë në afërsi të pallatit të sportit, Ramazan Njala u identifikua një tjetër viktim që streh kishte qelli. Viktor Dhima është i fundit i renditur në këtë listë. Mëngjesi 14 janarit 2019 nuk do t'a gjente më në jetë. Në afërsi të hyrjes nr. 2 të portit etar, aty ku kalonte netët e tij, i vetëm dhe i pastre. Jetët e tyre sot janë të humbura. Por dhe sa viktima të tjera duhet të shënohen në Durrës për shkak të motit të acart, a do të kishin ndodhur këto episode nëse do të kishin një strehim mbi krye? Është koha që vëmendja të përqendrohet tek secili prej tyre, në emër të jetës, që nëse humb, nuk mund të kthehet mbrapsht.